jena mlidhë sot në fshatin mes për të protestu për rrugën nga ura mesi deri në Bardhaj. Është segment për 3 km dhe këtu ka ardhur një firmë për riparimin e rrugës. Ne si banorët fshatit Mes-Myselim nuk jena dukur për riparim për arsye se kja degradu komplet rruga. Edhe i bëjmë thirrje kryetarit bashkisë, qoftë nuk është në DNA-n të rrugës, të vinë vetë edhe ta inspektojnë rrugën, a është për riparim kja rrugë, apo është që të bëhet një shtresë komplete re. Çfarë kërkoni? Kërkojmë nga kryetari bashkisë që nga segmenti të ura mesit e deri në Bardhaj, ku është bërë rruga të ura e Kirit, ura Bardhajve, të shtrohet një shtresë komplet. Kërkojmë zjanimin e rrugës, të pakten 1 metër, 50 cm majtas, 50 cm djathtas, ose 80 cm që të rrënohen dy makina. Kërkojmë tek segmenti i të vuhen barriera. Për arsye se para një vitit, një bashkëtar i unë, të jardë, ka kënë shije, ka kënë stuhi edhe koron kanal edhe ashtëmët, 40 vjeç. Kërkojmë tek segmenti i Shkodrës, që ose i një ndjeni ju si gazetar, da është verifiko një, që aja dënë për të mungsh, sepse rruga është poshtë, aty meten ujnat edhe shkatrot asfalit. Sa fështirë është për ju me kalu? Shumë e fështirë, unë për të thamë personalisht, që vjetë kam prish dy goma, se kur ka shi, këto nuk dalojnë grupat. Bjen në grupat, qanë gomen, i gomë banë 80.000 lek. Ne të pak të një të në fshat, s'ka shpi që nuk i ka dy makina, ne se shkullojmë, qojmë fëmijë në shkollë, shkojmë e i marrëme, pra është e domosdoshme. Këto nuk është problemi se kalojnë dy fshata, këto kalojnë 13.000 banorë. Kjo protest ka lidhje me një segment të shkurtër të rrugës e cila lidh urën e mesit me dy fshatrat Mes-Myselim dhe njëkohësisht edhe me rrugën e Bardhajve. Kjo është një rrugë prej 2 kilometrash e cila ka nevojë imediate për ndërhyrjen dhe riasfaltimin e saj. Duhet që instancat të cilat janë përgjegjëse për mirëmbajtjen dhe rregullimin e rrugëve të ndërhyjnë më njëherë në këtë rrugë. Është një numër i konsiderueshëm i banorëve që lidh pjesën e ulës mesit me këto fshatra dhe njëkohësisht thaç edhe me Bardhajt. Ne kena dalë sot si protestues, po bëjmë një protestë jo partijake, jena të gjithë të bashkuam që kjo rrugë të bëhet ashtu siç duhet me standardeve. Është rrezikshme. Njëkohësisht shpesh ka ndodhur që të ketë edhe pasim kusht dhe është e pa mujtën kalimi i dy makinave. Si që tha dhe para folësin mija, duhet që kjo rrugë të zgjerohet dhe të pajisit edhe me kanale kulluse, sepse kjo është problemi kryesor, sepse kjo rrugë nuk ka kanale kulluse, dhe duke mos pas kanale kulluse, kjo rrugë degradohet. Sa pra, kjo rrugë mund të ketë, e janë bërë riparime të vogla në të, kjo rrugë mund të ketë 2-13 vite në të cilën nuk është ndërhy. Qysh në 2008, në hanë është hera funit. Ashtë e domosdoshme për ne kje rrugës, për këta fshatën, se të ashtë i ma shkollat, fmit në shkollet e kura mesin në shkollë shumë, që se kja shkollet e vjeqarë, në vjeqarë në fali. Edhe është degradu komplet kje rrugë. Unë kam 12 vjetë që jam këtu, se kam jetu jashtë në Kurbet, edhe këtu pjesa më e madhe banojnë me bujqësi, blegtori, nuk mund qojnë as materialet për me i trektu në Shkodër, sepse rruga shumë e kese, nuk vinë rrugonat me i marë, kanë shumica makina, pra ne kanë jashtë me në të rrugë. Kërkojmë që më të copa copa se pra tjetër kja punë dhe tjetë. Lesi për shkatrojmë goma si shtodat tjertë, po gominat prishen, amortizator prishen, nuk qarkullohet. Pra, jena ime nga ku furgonin me perimet e fshatit mes, jashtë në prodhuesit matë mirë të Postribës, edhe rrinë perimet pa ushitë.